Në plazhën e Durrësit nuk mungojnë vizitorët çdo ditë në çdo stin të vitit. Megjithatë, pasojat e tërmetit shkatërimtar të fundit nëntorit 2019 janë ende të dukshme. Në këtë prag të sezonit turistik, pallatet e dëmtuar janë të shumtë, ndërsa vetë banorët shprehen se në të gjithë zonën mungojnë investimet, ndërkohë që frekuentimi ka rënë ndjeshëm. E ftohtë, e ftohtë. Nuk është. Krahasuar me vitet e tjera, si duket atë? Është shumë poshtë, poshtë, poshtë. Para, para. E dëshirës, nuk. Edhe politika po e ngatron. Sa kuptimi bën atë? Po nuk ka don investim këtu. Do investim këtu. Po gjëna. Do investim. Shumë. Shumë, shumë, shumë. E dëmë dhe riparimet ai ka ata, vetë meta ka, vetë pat meta nuk ka. Se si më bë si ku duhen. Kam fillu të i bë ca riparimi, ca ndryshimi, kam fillu të i rrugullu ata si i ka dëmtu tërmeti. Premtime ka, një pjesë janë riparuar, thonë që do riparohen, sepse në prag të fushatës që nuk behet. Ky i moshuar tregon se plazhi i Durrësit po braktiset gjithnjë më shumë, edhe si pasojë e mungesës të ardhurave ekonomike. Më keq nuk ka ku të shkoj më. Po pse? Pse? Sepse s'ka pare. Janë bllokuar që të gjithë, qofshin lokalet, qofshin dhe njerëzit që do të vinë. Unë jam Benali këtu, kam leje, jam 74 vjeç. Mirë po këtu vlonte plazhi edhe në dimër, mes janarit dhe ishte si të ishte. Bregudetit ishte i mushën plot me djeme, me vajza, të lotë volibol, të lotë futbol. Të shikë kafja, shef njëri, nuk ka asë njëri. Ja, plejtë. Me 150.000 lek, 160.000 lek pension. Qa të blej për para me atoj? Unë shkova bleva i laqet e mija 37.000 lek se buj me zemër. Nga 180 edhe 150 merë plaka ime, që të bëjmë për para? 60 i paguita dritë e ujë, që njëli për ne? Në vendin ku më parë gjendej pista e Kurudhës, siç një nga Durrësakët, aktualisht po kryen punime. Në tabelën informuese të vendosur nga Bashkia Durrës, bëhet me dije se do të kryet rindërtimi, rikonstruksioni dhe riparimi i saj, që dikur ka qenë simbol dhe pikë takimi për të gjithë. Simboli i plazhit edhe i gjithë Shqipërisë ke pista e Hekurudhës. Kështu njifësh se përpara plazh ka pas vetëm Hekurudha në gjithë Republikën. Pastaj fillon duke u çfaqë plazhe të tjera. Ndërkohë, të paktë janë operatorët turistik që kanë nisur përgatitjet, madje përgjatë vijës bregdetare, dallon lehtësisht atë çfarë ka mbetur nga vera një viti më parë, e cila u kushtëzua edhe nga masat kufizuese anti-Covid.